Burime për Euronews bëjnë me dije se lidhur për çështjen e 21 janarit, pritet që ditën e sotme të ketë një reagim nga Prokuroria e Tiranës, atje ku ndodhet edhe dosja e Alex Nikës. Burimi, sa e lëviz politikën, po edhe drejtësinë ngjarja? Se të pash që buzëqeshe gjatë kohës që po thoja. Po të qesë pse, imaginoni jemi në këtë vit elektoral, numëroni. Hapet dosja e dosjeve. Pra i lirë me ta spion. Për ta skarcuar nga gara. Po mirë, pse se ka zgjedhje, nuk duhet të shkojmë çështja në fund, sa nuk e kuptoj logjikën. 1 minutë, hapet, po them thjesht për bullonin mos ta marrin. Edhe një herë, me 1 minutë. Efekt elektoral e kuptote. Hapet, me këtë vit elektoral hapet tre gjëra. Hapet dosja e dosjeve. Okej. Hapet dosja e vjedhjes së Arit, Florit. Apo jo, nga Arit. Hapet dosja e Sienarit. Pra kur thonë drejtësia, drejtësia sot po merr një punë që s'ka patur për 20 vjet e me ka sot? Ka fletë 20 vjet. Êshtë fatë kësi, sepse gjina, nësë mund të themi që mos gjykohen, sepse dhe popull që bodo ajo duhet gjykoj, edhe ata familje që ju vranë 20 duhet gjykohen, edhe ata që janë spinuar duhet gjykohen, për pobudoj, mos ta marrin, sot ka një vëllet të qartë politik të Amerikanëve të pastrojnë, ju vjen sot interesi së rritë dje, dhe unë kam një këshillë për Berishën, të bërë sa më shpet në fuqi në Partinë Demokratike që takon ajo pjesë, një numër 2 të Berishës i kolliçit të ri, për stafetën, në mënyrë që kjo lojë amerikane të s'pëlqen fare, mos ti përfitoj grupi të Liberit të Bashës. Kjo luhet sot, kjo s'pëlqen fare. Donte, ai grup mos ta gëzoj, donte të ndërhyjnë te meçe, po. Atëherë jo për para 15 ditës mos gaboj, para një muaji kemi qenë këtu në këtë studio dhe kam thënë do ketë lëvizje deri në fund të shkurtit. Muaj, po, në këtë dy muaj, jo deri në fund, po në këtë dy muaj, deri në fund shkurtit, do të aktivizohen të gjitha dosjet që kanë qënë. Kjo është e vërtet nuk qëtë, janë të reja. Por thjesht, spaku që tashmë ne duam të jetë në lëvizje, është vën lëvizje dhe u vën në lëvizje. Po pse, pra, për efekt elektoral, apo? Për Arin, për Arin, spaku, jo, për Arin. U vu në mënyrë të posaçme në vizje mbas ndryshimeve të titullarëve të përgjorisë dhe ne në momentin kur bën ndryshimi titullarit, që atë moment kemi filluar të debatojmë nëse do të hapen tani çështjet dhe kemi rënë në atë fjalë e përbashkët dhe konsensin tonë përbashkët. Ky dy muajsh do të hap të gjitha ato dosje të cilat kanë qenë për arsye, po jo them qartë dhe sakt. Në momentin kur gjykata kushtetuese, e cila ishte deri para një viti, ka qenë gjitha implikuar me korrupsion dhe është gjithë shkarkuar. Çfarë drejtësi mund të prisje? Në gjykatë kushtetuese që një vjedhje të parë nga ana jon, dal vivo me sy, e ka votuar si të pafajshëm 5-5, e pa precedent kjo punë. Na hodhi syt ne, a mund të prisje nga kjo gjykatë të bënte drejtësi? Vinë te prokuroria, kur prokurori i përgjithshëm është person me kërkim sot, i akuzuar kokë këmbë, çfarë drejtësi mund prisje prej atij? Dhe mos harojmë që bën 2 vjet që ai shkarkuar fal drejtësisë së re. Më vjen në prokurinë e Tiranës, kur në prokurinë e Tiranës janë bërë shkarkime serioze të gjithë strukturës dhe duhet kuptojmë një gjë. Gjithë kjo strukturë piramidale në sistemin e drejtësisë që fillonte nga prokuroria e Tiranës, prokuroria e rrethëve, prokuroria e përgjithshme, në gjykatat e lartë dhe në gjykatën kushtetuese, të gjitha ishin struktura të vendosura nga konjunktura e vjetër për të mbrojtur atë konjunkturë mbasi dorëzoi pushteti dhe kjo konjunkturë për hir të procedurës së kohës së zgjedhjes të njerëzve zgjati deri para 2 vjetësh dhe para 2 vjetësh reforma i shkarkoi të gjithë këto kontingjente për cilët le të dalë njerëzit dhe të thotë që këtë person e keni shkarkuar në gjykatën kushtetuese gabimisht. Jo, zotri. Dhe prandaj këto dosje duket në moment se ku kanë qenë konservuara. Nuk ishte kushtit të drejtësi. Pa diskutim. Ti po thua, drejtësia po lëviz pas ndryshimeve që u bën në SPAK. Pa diskutim, dhe kjo është thënë. Nuk jeni në linjën që po ndodh për efekt elektoral. Dhe kjo e kemi thënë dhe ta themi. Po që rol ka gjykata kushtetuese të krimit? Vim në procesin. Se po e ngatron gjë. E di pse ka gjykata kushtetuese. Nuk ka asnjë lidhje me Ilir Metën, të pafajshëm përfundimisht është pa gjykata kushtetuese me 5